Albin, dallimin mes neve, atëherë dhe sot, mes neve dhe juve, ty, si je ullë këto tash i penglatë dhe këty në përpara që i ke hipnotizu, është se na kem guxim. Na i qëndrojmë rapa çdo vendimit që i kena marrë. Ju jeni frikacaka, i keni prish edhe makinat e votimit, aparaturën e votimit e keni prish, se zguxoni me marrë asë një vendim. Sa herë që kena pos vendime të rëndësishme, ju e keni ditë që s'prishet korumi, po e keni fest e keni lëshu seancës, e një frikacaka, ti e tutë edhe në luftë, din, të kanë thonë qirez, me raftomotin, hajde, e ki moshen, në hinë atje në luftë, ti e i ke thonë përshkajnë e ardhe në Prishtinë se i kam të punë ati, e tani këthejnë asë e këty bo kërë. Si e frikacak, o ho njerës gjallë, ko dëshmitarë që jenë konë ty, ti s'ke guxu aftomotin me kap me i në luft. E sot na fshitësh këtu veteran mercenar. Veteran i rrejshëm. Prandaj, dallimi ju në me ty është shumë i mamë sa ditave në. Unë jam krenore për çdo vendim që e ku morën këtë parlament. Shumë krenore jam. Shumë krenore jam për çdo vendim. Do i qëndroj mrapa çdo vendimi që e ku morën. Ama ti e frikacak, ti e mashtrus. Ti ke shkaktu viktima në këtë vend. Ti e sot thu, për mu nuk është prioritet dialogu. Po së është prioritet, se së ko Kosova kur prioritet për ty, a dipse, se tu ka ndosh 13 vjetë. 13 vjetë tu ka ndosh ty me njof Kosovën. Pra ndaj ti skiftyr sot me kërku njoje reciproke ati dosti tanë ati kërë qëka i shtavëllinë e izgërdhihesh. Pra ndaj, dalimi jun, me ty është shumë i madhë, Albin. Kështu që unë, dil, ama unë ti lezoj emrat këtu. Se neve s'na vjen tur për asë një vendim. Ne jem krenor për gjdo vendim që i kena morën këtë ven, i qëndru i brava. Jo, i një frikacoka.